Inna alhamdulillah, me emrin Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme është fjala e Allahut në Kur'an. Udhëzimi më i mirë dhe më i bukur është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fe, bidatet. Çdo bidat është humbje dhe çdo humbje e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Zotit i lutem për vete, Zotit i lutem për ju, që Allahu ta bëj për gjithë ne bashk haram zjarrin e xhehenemit. Amin. Allahu xhele xhelaluhu e solli njeriu në jetë në kësaj bote dhe në sajt e asaj që njeriu vepron do shpërblehet si në këtë botë edhe në botën tjetër. Çdo gjë që na ndodh në jetë nuk është gjë tjetër vetëm se produkt i asaj që ne faktikisht e bëjmë. Kjo ndodh e bërë direkt dhe drejt për drejt, por se mund të ndodhë indirekt me pasojat e veprave dhe sjelljeve tona. Për këtë arsye i madhi Zot në Kur'an ua ka lënë njerëzve shumë të lirë zgjedhjen dhe i ka lënë njerëzit në vullnetin e tyre krejtësisht të lirë. In ahsantum fali anfusikum wa in asatum falaha. Nëse bëni mirë, bëni mirë për veten tuaj. E nëse bëni keq, faktikisht jeni duke i bërë keq vetes tuaj. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Ti o Muhammed, thuaje të vërtetën që të shpalli Zoti. Kush të doj të besoj dhe kush të doj të mohoj. Lesta alejhim bimusajtir. Ti nuk jetë detyrues i njerëzve që ata të besojnë. Pra Zoti i madh e solli vërtetën dhe njerëzit përballë vërtetës i la të lirë për të bërë zgjedhjen e tyre. E në sajt të kësaj zgjedhje, njerëzit në botën tjetër do të shpërblehen, e në sajt të kësaj zgjedhje, njerëzit në botën tjetër do të ndëshkohen. Dhe ky është besimi i muslimanëve që besojnë në Zotin e drejt, i cili nuk i bën pa drejtësi askujt. Mirë po, ndonjëherë ndodhim me përballë teksteve ose argumentave fetare të shkëputura nga konteksti i përgjithshëm, cilat nëse nuk kuptohen mirë, sjellin shqetësime dhe sjellin problematika në kuptimin e fesë në tërësi. Si për shembull, ajo që ne themi në përgjithësi se besimi i muslimanëve është se besojnë në atë që ka shkruar Zoti dhe se fati është i caktuar nga Zoti dhe se çdo gjë është e shkruar nga i madhi Zot dhe se njeriu s'bën gjë tjetër vetëm se do të eci aty ose në atë rrugë ose në atë drejtim ose në atë linjë që Zoti ja ka shkruar. Kjo është krejtësisht e sakt, ashtu si ç'është edhe ajo që unë tash pak më përpara e sakt, që njeriu është i lirë në zgjedhjen, në dëshirën dhe në vullnetin e tij. Prandaj ka xhenet, prandaj ka xhehenem. Për këtë arsye Zoti solli pejgamberët, përse li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Në mënyrë që njerëzit mos të kenë si të argumentojnë kur dalin përpara Zotit. Të erdhi argumenti, të erdhi feja dhe besimi i pastër, nuk ke më argument përpara Zotit ti thuash diçka. Nuk të ka ardhur, nuk je i qartë, ti ke arsye tek Zoti dhe i thua Zotin, po mua kjo që po ti thua o Allah, se kjo është e vërteta, që quhet Islam, mua nuk më ka ardhur ose nuk e kam kuptuar, ose më ka ardhur me një formë të deformuar. Unë dëgjova që flitej për Islamin sa isha gjallë, po imazhi i Islamit që më paraqit nuk ishte një Islam i natyrshëm, nuk ishte një Islam i arsyetueshëm dhe logjik. Po më erdhi Islami në këtë formë apo në atë formë. Nëse njeriu t'i vjen argumenti i qartë dhe i bën të qarta të vërtetat, atëherë zgjidhja e tij vetëm është t'i nënshtrohet vërtetës dhe t'i bindet vërtetës. Atëherë jemi përballë
dy situatave. Përballë asaj që ne themi njeriu është i lirë për të bërë zgjedhjen e tij, dhe përballë faktit çfarë ka shkruar Zoti për njeriu. Dhe nganjëherë njeriu kujton se këto përplasen me njëra tjetrën, po faktikisht nuk ka përplasje. Sepse ne kur themi Zoti e ka shkruar gjithçka, ne këtë e shoqërojmë edhe me disa këshilla ose porosi të tjera që thuhet Zoti ka shkruar gjithçka në bazë të dijes së Zotit se ç'do të bëjmë ne dhe çfarë do të ndodhë. Në bazë të dijes së Zotit se çfarë do të bënim ne, pra Zoti i Madh ka ditur gjithçka, e din gjithçka, tek Zoti nuk ka kohë e shkuar dhe e tashme dhe ardhme, tek Zoti është njësoj gjithçka. Dhe Zoti i Madh çfarë do të ndodhte e ka shkruar. Pa njeriu është i lirë në zgjedhjen që bën në këtë botë. Pavarësisht se Zoti e ka shkruar dhe e ka ditur zgjedhjen dhe orientimin e njeriu, çish përpara se të krijohet ai, çish përpara se të krijohet Ademi alayhiselam dhe çish përpara se të krijohet Pena, 50.000 vjet para se të krijuar qiellin dhe tokën. Dhe Zoti i Madh ka ditë çdo gjë me ekzistencën e tij. Ashtu siç është Allahu i pari pa fillim dhe dija e tij është e para pa fillim. Kështu që çfarë ka ndodhur më mbrapa është pjesë e diturisë së Zotit se çfarë do të ndodhë dhe si do të ndodhë dhe si do të zhvillohen ngjarjet. Për këtë arsye ajeti që unë e përmenda në fillimin e hutbes thoshte: thuaje të vërtetën që erdhi nga Zoti yt. Kush të doj të besoj dhe kush të doj të mohoj. Wa hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba faqu raqaba dayn funtayatave. Ne ja bëm të qarta njeriu të dyja rrugët. Rrugën që çon xhenet, po që duket e vështirë faktikisht. Dhe rruga që e çon në xhehenem, po faktikisht duket sikur është shumë e lehtë. Për këtë arsye një ditë pejgamberi i Zotit sallallahu alejhi wasallam i tha shokëve të tij: "Ma minkum min ahadin illa wa kutiba lahu maq'aduhu min al-jannati aw in-nar." S'ka njeri për jush që mos ia ketë shkruajt Zoti vendin se ku e ka, në xhenet ose në xhehenem. E njëri për sahabëve me drejtë tha o pejgamberi Zotit: e ka shkruar Zoti vendin ton në xhenet apo në xhehenem? Në saj të asaj që ne do të bëjmë apo në saj të asaj që Zoti e ka shkruar dhe e ka ditur? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Zoti e ka shkruar në saj të asaj që Zoti ka ditë se çdo të bëjnë njerëzit. E sahabiu nuk e kuptoi prap mirë akoma përgjigjen dhe i tha: o pejgamberi i Zotit, idhen fa fimal amalu. Tha o pejgamberi i Zotit: po ne pse punojmë? Nëse është shkruajt, nëse është vulos, nëse është myll gjithçka, ne për çfarë punojmë? Pyetje logjike, pyetje me vend dhe interesante. Dhe vjen përgjigja më e bukur dhe më interesante dhe më logjike. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Punoni, se gjithë secilit në këtë botë i lehtësohen punët për vendin në të cilin ai është krijuar. Xhenetliut në këtë botë i lehtësohen punët e xhenetlive. Xhehenemliut në këtë botë i lehtësohen punët e xhehenemlive. Çështja është shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë. Kush është xhenetli? I vjen marr me usjell, me fol, me adhuru si xhenetlit. E kush është xhehenemli? I vjen marr me fol, me usjell, mos me adhuru, me mohu, me kundërshtu, me bo gjunahet mëdha etj etj. Kështu që neve na është dhënë një sinjal faktikisht në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sahabeve: për këtë arsye, nëse doni të kuptoni këtë çështje, lexoni fjalën e Allahut.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Për këdo që e besoj të vërtetën, u treguaj devotshëm dhe i përkushtuar ndaj Zotit, dhe dha prej të mirave që i ka dhënë Allahu, do t'i lehtësohet rruga e xhenetit. Besoj, u treguaj përkushtuar, dhe dha prej të mirave që i ka dhënë Zotit. Tha Zotit, u amma men bakhila wa staghna, wa kadhaba bil husna, fasanuyassiruhu lil usra. Ata të cilët e përgjigjështruan vërtetën, u treguan arrogant ndaj Zotit dhe besimit, dhe nuk dhan nga të mirat që ju kishte dhënë Zoti, do t'ju lehtësohet rruga për në xhehenem. Kështu që nuk ka vend dhe nuk ka hapësirë që një ju thotë po mos, po qëfar faj ka mund, po ndoshta Zotë e ka shkrujt. Tha njëri një ditë, po mirë, la, tha, ne mund të lodhemi dhe mund të lodhemi dhe mund të lodhemi, ndërkohë që Zotë atje lartë e ka shkrujt që filonë është në xhehenem. Dhe dikush tjetër, pa u lodhe, pa bo asnjë gjë, pa dhënë asnjë herë ballin sejdë, Zotë atje lartë e ka shkrujt që filonë është në xhenet. Tha, mendonë se Allahu është kaq i padrejt? A mendon se Allahu Xhelaluhu njeriu në sinqertë dhe të pastër e tradhton? E ignoron? S'ndodh kur që Allahu robin e tij të sinqertë ta tradhtoj apo ta ignoroj? Kur nuk ndodh. Po mirë, tha, si ta kuptojmë hadithin i cili thot, ndoshta njeriu, hadithi Abdullah ibn Mesudit, tha, ndoshta njeriu bën veprat mira sa mos t'i mbetet për t'u futur në xhenet vetëm se një hap, një kapërcim, fitoj xhenetin. Mirë po, realizohet çfarë ka shkruar Zoti për të, e mbyll jetën me punë xhehenemlish dhe përfundon në xhehenem. Sa pejgamberi sa oslem, e ndoshta njeriu punon gjithë jetën si banori xhehenemit, dhe sa mos mbetet mes ti dhe xhehenemit vetëm si një hap, një kapërcim. Realizohet çfarë ka shkruar Zoti për të, se është për banorëve të xhenetit, e mbyll jetën e tij si xhenetli dhe përfundon në xhenet. Sa pejgamberi sa oslem, lapsi ose pena është ngritur dhe është tharë çdo gjë. Pra është shkruar, është mbyllur, është vulos çdo gjë. Thash po. Ky hadith është i vërtetë. Por se ky hadith po të kuptohet kaq, na del feja pa kuptim. Ka një hadith tjetër i cili shpjegon këtë hadith. Dhe kjo është madhështia dhe bukuria dhe mrekullia e kësaj feje. Nuk mund kuptohet feja me një ajet, as nuk mund kuptohet feja me një hadith. Nuk mund kuptohet feja e Zotit me dy tekste apo me tre tekste. Kush dëshiron të dali me një pamje të qartë, me një vizion të qartë mbi një trajtesë islame, duhet i mbledhë në një vend, duhet t'i tuboj në një vend të gjitha argumentat që flasin për temën. Atëherë njeriu del me vizion të qartë se çfarë thot Islami për këtë gjë, sepse ti mund të marrësh me një temë 10 hadithe, ke lënë një hadith pa e përmend, ndërkohë që ky hadith që ti nuk e ke përmend apo nuk e ke gjetur, shpjegon të 10 hadithet. Për këtë arsye devijancat ose devijimet vinë për shkak të mos mbledhjes argumentave. Ai ke parti se si njerëzit e devijuar brenda Islamit argumentohen, ka thonë Zoti, e thot pejgamberi, me gjëra të shkuputura, grupet e humbura, grupet ekstremiste, po ti shohësh, po ti dëgjosh, përmendin ajete ose përmendin hadithe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dhënë përgjigjen për këtë gjë në një hadith tjetër. E çfarë është hadithi tjetër? Hadithin tjetër transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Thot sahabiu që transmeton ngjarjen, po shihnim njërin prej sahabëve që po korte sukses të madh. Edhe vishin njerëzit tek pejgamberi sa më dhe i thoshin filani,
Thotë pejgamberi është në zjarr. Oh. Vide tjetri, filani o pejgamberi Zotit, sukses, t'jash zakonshëm, i për të njëtin person, dhe pejgamberi që thoshte është në zjarr. Vinde i tjetër, disa raste, sa që kuj për që bëndjonte në gjarjen, sa vendosa tha që mos bëja si gjë, po të ndjek këtë person qatë do të boj kuj njëri, që pejgamberi për këtë thot në zjarr. Thot, deri sa ndosha, deri sa e fiksova. Erdi një moment që kuj nëzori shpatën dhe vrau vetën e ti. Vrau vetën. Thot, lash çdo gjë dhe vrapova drejt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thash fjala e parë, dëgjoje, eshhedu enneke rasulullah. Dëshmoj se je pejgamberi i Zotit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pse? Po e thu shahadetit. Pse po e thu? Tha pejgamberi i Zotit, mbëri shumë përshtypje, tha që ti, kur ta lavdrojshin filanin, thoshe është në zjarë. Pandaj tha, nuk ju ndava, deri sa pashë ja i vrau vetën. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, eshhedu enni rasulullah. Edhe unë dëshmoj se jam pejgamberi i Zotit. Pastaj, tha rregullën që qetëson krejtësisht situatën, dhe në jep neve një kuptim të pastër mbi atë që ne themi e shkruajt me prej Zotit, që ka shkruajt prej Zotit, po çan në nëse Zoti ka shkruajt apo nuk e ka shkruajt. Sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati fi ma yabdu lin-nas. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yabdu lin-nas. Ndoshta ndonjëri prej njerëzve sillë dhe vepron si xhenetli në sytë e njerëzve. Po i Zotit din se sa i sinqert dhe i pastër është ai në zemrën e tij. Dhe ndoshta ndonjëri për njerëzve për shkak të ignorancës të tij dhe padituris të tij, sillet në jetë si xhenemli, si të jetë banor i ferrit, për shkak të padituris të tij dhe ignorancës të tij. Mirë po në zemrën e tij dhe në qëllimin e ti dhe në ambicin e ti mund tjetë shumë i pastër. Ndryshe nga i pari që në zemrën e ti dhe në qëllimin e ti dhe në ambicin e ti mund tjetë shumë i errët, shumë i pisët. Çfarë ndodh? Në fund të jetës zbulohet sekreti i shkrimit të Zotit. Në fund të jetës zbulohet sekreti i asaj që Zoti ka shkruar për njerin. Dhe në fund të jetës zbulohet e vërteta e fshehur nga sytë e njerëzve për gjatë gjithë jetës njeriu. Aty pastaj zbulohet gjithçka. Ai që ka qenë i sinqert, Zoti nuk e humb. Dhe ai që ka lujt, apo ka pas interesa, apo është vënë në shërbim të dikujt për të prishur imazhin e Islamit, ose për të futur përçarje mes muslimanëve, në rrobat e Islamit, në paraqitjen e muslimanëve, Zoti i madh ja shfaq pikrisht atë që ai e ka fshehur, edhe nëse e mban të fshehur gjithë jetën, mirëpo në momentin e fundit të jetës nuk mund t'ia fshehë dot Zotit gjithësisë, edhe nuk mund t'ia fshehë dot meleku të vdekjes. Sepse meleku i vdekjes përpara se të niset tek njeriu merr me vete shoqëruesit e tij prej melajkeve. Dhe meleku i vdekjes e merr urdhën prej Zotit dhe i thotë: shko tek filani, biri filanit, për t'i marrë shpirtin dhe meri me vete me lajket e xhenetit. Zoti e din se kush është xhenetli i vërtet dhe urdhon me lekun e vdekjes për të marrë me vete shoqëruesit e ti prej me lajkeve të xhenetit. Dhe Zoti e din me të vërtet se kush është në zemrën e ti i prishur dhe i keq dhe i fliqur dhe jo besimtar. Dhe Zoti i madh urdhon melekun e vdekjes që të marrë me vete me lajket e xhehenemit. Prandaj nuk ka vend dhe nuk ka hapësirë që dikush të arsyetohet se unë se di se çfarë më ka shkruar Zoti. Ti or Zotni, or vlla im, or motra ime, ti je i obliguar që të bësh atë që duhet bësh ti. Se çështja e Zotit, çfarë ka shkruar Zoti, si e ka shkruar Zoti,
leje Allahu Xhelel Xhelaluhu në atë që ka shkruar ai për ne. Ti meru me vetën tate, ti ke obligim, ti obligosh për koshiencën, për aftësin, për arsyetimin tënë, për dëshirën, për vullnetin tënë. Fusha jote është pikrisht kjo. Për këtë arsye gjejmë në Kur'an që thotë falni namazin. Asnjëherë se lidh çka ka shkruajtur Zoti. Thotë agjëroni Ramazanin, asnjëherë nuk thotë çka ka shkruajtur Zoti. Nuk thotë falni namazin nëse Zoti ka shkruajtur për ju me fal. As nuk thotë agjëroni Ramazanin nëse Zoti ka shkruajtur për ju me agjëruar Ramazanin. Gjithmonë thotë falni namazin, agjëroni Ramazanin, largojeni haramit. Bëni këtë, largohuni prej kësaj, dhe të gjitha këta, dhe të gjitha këto urdhra i vinë njeriu, dhe njeriu është ai i cili i pranon, i refuzon, është i dobët, është i fort, reflekton, nuk reflekton, etjerë, etjerë, si që jemi gjithë. Ashtu si thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kullu bani adama khata, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Të gjithë bitë e Ademit janë fajtorë dhe gabimtarë, e më mirë i fajtorëve dhe gabimtarëve është ai i cili pendohet sinqerisht tek Allahu Zoti i tij. I bie si mas kësaj që puna e xhenetit tjetë dhe ose fitimi i xhenetit tjetë i lehtë apo tjetë i vështirë. E pyeti një herë Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala nu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltu al-janna." Tha pejgamberi i Zotit: "Më tregu diçka që po ta bëj e fitoj xhenetin." Përgjigjja e cila ishte: "Laqad sa'alta an 'azimin wa innahu layasirun liman yassarahu Allahu la." Tha, ke bo një pyetje të madhe shumë. Pyetja jote është me peshë të madhe. Ti thon trego diçka që të fitoj xhenetin dhe të shpëtoj nga zjarri i xhenemit. Diçka. Diçka që të fitoj xhenetin dhe të shpëtoj nga xhenemi. Tha, pyetja jote është e madhe. Peshon shumë. Mirë po, është e lehtë për atë njeri që Zoti ja lehtëson. Pasaj dha i përgjigje pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që unë mendoj që është xheneti i kollajshëm. Tha, ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhuroj Allahun një vetëm, mos i bëj shok Zotit. Është lehtë kjo për të bërë apo e vështirë? Unë mendoj se është shumë e lehtë për të bërë. Tha, tuqimu salah, fal namazin rregullisht. Është lehtë apo e vështirë? Për Zotin është lehtë, vallaj, për Zotin është më shumë lehtë. Të kalon 24 orë në dispozicion, dhe ka kërku prej teje 24 minuta. Tha, të agjërosh Ramazanin, normalisht, që fëse ke mundësin shëndetësore, se s'po patë, pas patë e mundësi, se ke problemin. Dhe t'ja për zekatin, që fëse ke mundësi. Haxhi është obligim një herë në jetë për njerëzit që kanë mundësinë ekonomike dhe mundësinë shëndetësore. Sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atë tregoi se kush janë dyert e mirësisë, domethënë ja dha zgjidhjet. Përgjigja ishte u mbyll me kaq. Pa nuk është një çudi e madhe, një habi e madhe për të fituar xhenetin. Vetëm duhet që njeriu të jetë këmbgulës. Vetëm duhet që njeriu të jetë i kujdesshëm. Vetëm duhet që njeriu t'i lutet Zotit vazhdimisht që Allahu Xhelel Xhelaluhu t'i japi forcë dhe fuqi për të jetuar, për t'u sjell si xhenetli. Se nuk është forca e njeriu dhe fuqia e tij ajo që e nxjerr njeriu në dritë. Argumenti ka thënë i madhi Zot në Kur'an: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë. Pastaj, dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë, pra vetëm prej teje kërkojmë ndihmë, o Zot, për të qenë adhurusit e tu. Fuqia e Zotit,
dëshira e Zotit dhe vullneti i Zotit. Kështu që nuk ka vend që njeriu të mendoj se xheneti është i pa arritshëm. Ska hapësirë që njeriu të mendoj se Zoti i madh do ta dënojë. Ska hapësirë. Si ska hapësirë? Allahu xhelaluhu ka thënë në Kur'an, "Wallahu yuridu an yatuba aleikum." Allahu do që t'ju fali të gjithëve. Kjo është dëshira e Zotit. Allahu do që t'ju fali. Nebbi i ibadi enni ene el ghafuru ar rahim. Njoftoj robët e mi, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se unë jam Zoti falës dhe shumë i mëshirëshëm. Prandaj, mundësit që Zotit fali dhe mundësit që Zotit mëshiroj janë shumë. Prej teje duhet çfarë? Dëshirë, vullnet dhe pak sakrificë. Për këtë arsye i madhi Zot në Kur'an nuk na ka folur vetëm për xhenetin, por na ka folur edhe për xhenemin. Nuk na ka folur vetëm për mëshirën e Tij, por na ka folur edhe për hidhërimin dhe zemërimin e Tij. E pyetën njonin prej burrave të moçëm, i tham, si ke arrit ta edukosh veten kaq shumë, ti je kaq korrekt, kaq i sjellshëm, kaq mirë në urdhnat e Zotit, kaq korrekt me njerëzit. Cili është sekreti yt? A di çfarë kishte thënë si përgjigje? Thot, i mora të gjitha ajetet e xhenetit dhe i shkruajta me i dhënë. I mora të gjitha ajetet që flasin për xhehenemin dhe i shkruajta me i dhën. I tubova të gjitha ajetet e xhenetit, ku flitet në Kur'an për xhenetin dhe ku flitet në Kur'an për xhehenemin. E vuna përpara thotë, edhe lexosh ajetin e Kur'anit që flet për xhenetin, edhe e mendosh veten time në xhenet. Dhe pastaj thosh veten time, prit se ti je akoma në dynja. Pastaj thotë mesha jetën tjetër të xhehenemit dhe e lexojsha. E menojsha veten time sikur ti et ky ajet u zbatu mbi mua. Edhe thosha alhamdulillah, nuk jam në xhehenem, jam akoma në dynja. Thot, dhe këtë e bëjsha rregullisht. Një herë menojsha veten time në xhenet, një herë menojsha veten time në xhehenem. Kjo thon ka bër që të jem kështu siç thuti, po Zoti i madh i din zemrat në të vërtet. Lutë Zotin e madh që të na falë edhe të na mëshirojë. Lutë Zotin e madh që këtë takim dhe këtë tubim xhumaj njerëzish, Allahu ta bëjë të falur dhe të mëshiruar.